E vështira me të kallzu që më ka marrë malli. A kina i kënë shpe që se ke pa ti për motë ose që s'ke fol ti për motë, me thirrë në telefon edhe mi thonë që të ka marrë malli? Vllon, Vllon, që sa se ke pa vllon? që një 2 muj. 2 muj, pse është jashtë vendit tanë? Kallzoj që e donë që të ka marrë malli. Qysh një është, do me thonë, mos ta imponoj. Po binak e kam. Binaku jam. Ti edhe ma shumë të ndjej. Vllachko, që po bën? E lull, Jo. E vështira me të kallzu që më ka marrë malli. Heq, për gjatë, që e që të dola pak. Ty as ka marrë për mua? Ane, jo vështi. Jam të dalë dhe në shesh me gëzime. Okej, hajt, hajt se nijem tani më vonë. Hajt, vllachko të. Faleminderit edhe ti. Bravo, ke super cute, që kjo është shumë e mirë, ka, i ke fitu 30 euro. Faleminderit shumë. Edhe 30 giga internet prej Super Sim, që me i majt afër vetës, krejt persona tu të zemrës, edhe puroj që me kalu sa ma shumë kohë me krejt njerëz të tu të familjes që i ki, qatë sa i ki. Faleminderit gjithashtu edhe. E, faleminderit shumë. Po. E ti, shpërndaje këtë video me dikon që të mungon, e kishe dash me pas afër.